pa pasur parasysh fare premtime apo programe të caktuara, ose fokusohen në një autobus falas. Po. Erson syt aty dhe aty fillon sarkazma, banaliteti, batuta, qoftë krau që e mbron, qoftë krau që dhe që un t'jap argumentin tim dhe për këtë dhe ta kaloj se s'duhet të marr kohë. Autobusi falas është si torta falas në ditën e pavarësisë në 100 vjetor. Që dolën me legena, me govata, që kusht hante më shumë. Pra, nëse do të shpallësh autobus apo transport falas, nuk do bësh gjë tjetër, do futesh anarkin dhe kaosin ditën e parë dhe do paralizosh çdo gjë dhe nuk do të funksionojë.